وكانش كابوي مثلا كيوش دي تخا ابسورد نو كم باي كل شيء ما تكون بيلي بيلي بتون دريتن ارمن زي ما نو كديش كا خابان زوج مينيستر س جيتا شكريم جيتا اي ني تفور باليه مي باتيانو لافانتينا دي تاش موتي اكسا زبلور Po, nuk është interesi i tyre me zbuluë, se i dalin njerëz të vetë. Po thoni që njerëz të menë zemaj të kanë vra, të erë zemajnë? Po thëmë njerëz të armendit, nuk po thëmë njerëz të armendit, po lartë nuk shkanë. Larg, larg vetëm pak, e bët një rreth. Qka po nën kuptom, Florin, me atë rreth që po e bën? Larg rrethit familjar, apo cilit rreth? Këtë po se rreth familjar, jem të partiz datë. Po thoni që brenda partiz së Armen Zemajt, në këtë rast, brenda LDK-s është vrasës i Tahir Zemajt? Po, atë i kanë gjithë, po së dëjnë me zbelukta. E kush është vrasësi i Tahir Zemajt si pas jush, pasi që po e dini? Në basë asoj, polici shkumë bilë me veti ka vërë polici. E kuptar? Po? Ka partisi, në me veti ka në mësë marvesh, o Ermanë.